Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me gra dhe nënat e fshatit Rrushkull. Banorët shprehen shqetësimin e tyre për kushtet e vështira të jetës dhe mungesën e punësimit, ndonse ata jetojnë pranë detit dhe me mundësi për të prodhuar më shumë në bujqësi. Kandidatja demokrate tha se shumë gjëra nuk janë bërë, por bashk do të bëjmë edhe më shumë për zonën, duke nisur nga hapja e vendeve të reja të punës në bujqësi. Shatrat janë të vdekura, se si rrojmë nuk e dim. Vetëm do themi është perëndia më mirë me ta. Unë them që duhet të fillojmë nga punësimi. E para, më e rëndësishme është punësimi. Do hapim front të pune. Atje ku produkti bujqësor do bëhet, do të subvencionojmë prodhimin. Atje ku ka ferm, kur ka nevojë për me bëhë prodhim, do të ndërtojmë 30% fond sigurie për fermerët, se janë ditë hallit. Një takim emocionues ishte edhe ai me Besartin, një djalë 8 vjeç nga Rrushkulli, i cili kërkoi nga kandidatja demokrate Grida Duma një këndë lojrash ku të luajë me shokët e tij. S'kena tualete, s'kena ujë në tualet. Ku s'ke tualet, shpirt? Shkollë. Nuk e fare. Po, s'kena vend ku të luajë. Ktu ka shumë hapësira. Po, i kanë çukot. Ti kur të rritë, do kujtohesh që ne kemi bërë këtë muhabetin bashkë. Po. Jetë kishën. Po na bëmë qaj gjithër, djallë. Po, shiko këtë. Do bëjmë të gjërat e para. Po, unë t'ja fjallën ty. Na bëmë me qaj. Që maksimumi për një vit e gjysë, me apër një gjëmë të tetat këtu. Ne të dy. Do vim. Do vizatojmë venin ku do bëjmë ne lojrat. Gjunak dhe do vim se zbonë. Mirë? Që po rritën. Rimreti. Sektorin një vërë. Edhe fmit që po rritën me sikletë.